Presidenti Trump, I cili përballet me një hetim në rritje nga demokratët që përpiqen ta shkarkojnë, tha se përgjigjet me shkrim nga ana e informatorit që u bë shkak për hetimin nuk janë të mjaftueshme. Policia greke gjeti 41 emigrantë, shumica afgan, të fshehur brenda një kamioni frigorifer në një autostradë të Greqisë Veriore. Zyrtarët irakianë thonë se forcat e sigurisë vranë 3 protestues në qytetin e Karbalës, kur një grup u përpoq të hip në muret e konsullatës iraniane. Mirëmbrëma, mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni mes të tjerash, I dërguari I posaçëm I Departamentit Amerikan të Shtetit për Ballkanin Perëndimor, Matthew Palmer, tha në Beograd se Shtetet e Bashkuara dëshirojnë që Ballkani Perëndimor të ketë një perspektivë evropiane. Në Kosovë, numërimi I votave të diasporës ka bërë që të zvarritet procesi I certifikimit të rezultateve të zgjedhjeve. Në Tiranë, parlamenti zhvilloi sot një interpelancë mbi përpjekjet që po bën për të kthyer në Shqipëri disa dhjetra fëmijë dhe gra të mbetura në kampet e ISIS-it, që tani kontrollohen nga forcat kurde në Siri. Një delegacion I platformës së kujtesës dhe ndërgjegjes evropiane po viziton Shqipërinë për të nxitur institucionet dhe shoqërinë civile të punojnë në fushën e ballafaqimit me të kaluarën komuniste. Filloj me lajmet, presidenti Amerikan Donald Trump, I cili përballet me një hetim në rritje nga demokratët që përpiqen ta shkarkojnë, tha të hënën se përgjigjet me shkrim nga ana e informatorit që u bë shkak për hetimin nuk janë të mjaftueshme. Një informator në Shtëpinë e Bardhë ishte I pari që bëri të ditur se gjatë një bisede në korrik të këtij viti, zoti Trump ushtroi presion mbi Ukrainën që ajo të hetonte njërin prej rivalëve të tij politik demokrat për zgjedhjet e 2020-s, ish nën presidentin Joe Biden. Presidenti Trump tha sot në Twitter se informatori duhet të sillet për të dëshmuar. Përgjigjet me shkrim nuk pranohen. Ai e quajti hetimin për shkarkimin e tij një farsë. Një ditë më parë, avokati I informatorit Mark Zaid tha se klienti I tij, I cili mbetet anonim, është I gatshëm të përgjigjet me shkrim pyetjeve të mbështetësve republikanë të presidentit Trump, por jo pyetjeve për identitetin e tij. Presidenti Trump shkruante gjithashtu në Twitter se ajo që thash në bisedën telefonike me presidentin e Ukrainës u deklarua në mënyrë të përkryer. Kjo është thjesht një tjetër farsë e demokratëve. Ndërkaq disa persona të thirrur për të dëshmuar sot dhe më vonë gjatë javës në hetimin që synon ngritjen e akuzave për shkarkimin e presidentit nuk po I binden kërkesës së ligjvënësve demokrat për të paraqitur në seanca me dyert të mbyllura para se hetimi të kalojë në fazën publike. Ndërkohë një gjykat apeli e New Yorkut urdhëroi presidentin Donald Trump të dorëzojë prokurorëve dokumentet e taksave të 8 viteve të shkuara, duke hedhur poshtë përpjekjet e tij të vazhdueshme për të mos deklaruar financat. Një avokat personal I zotit Trump deklaroi se do ta apelojë vendimin në gjykatën e lartë të vendit. Policia greke gjeti të hënën 41 migrantë, shumica afgan, të fshehur brenda një kamioni frigorifer në një autostradë të Greqisë Veriore. Sipas policisë, nuk pati viktima pasi sistemi I ftohjes nuk ishte ndezur. Policia e ndaloi kamionin në një autostradë afër qytetit verior Xanthi për një kontroll të zakonshëm. Ata arrestuan shoferin dhe e dërguan atë si dhe emigrantët në një stacion policie aty pranë për identifikim. Greqia aktualisht po përpiqet të ndalë një valë të re emigrantësh më e madhja që nga viti 2015, kur më shumë se 1 milion njerëz kaluan në Evropë nga Turqia përmes Greqisë. Rreth 34.000 azilkërkues dhe refugjat mbahen brenda kampeve të ishujve të Egeut afër Turqisë. Muajin e kaluar, 39 migrantë, të gjithë vietnamez, u gjetën pa jetë në një kamion frigorifer afër Londrës. Zyrtarët irakianë thonë se forcat e sigurisë qelluan për vdekje 3 protestues në qytetin e shenjtë të Karbalës, kur një grup u përpoq të hip në muret e konsullatës iraniane. Protestuesit u mblodhen të dielën vonë dhe brorisnin jashtë Irani, Karbala mbetet e lirë. Para të shtënave, zyrtarët thanë se protestuesit hodhën objekte mbi mure dhe u përpoqën të ndiznin zjarre pranë konsullatës. Më shumë se 250 njerëz janë vrarë që kur në Irak filluan protestat muajin e kaluar. Dhjetra mijëra demonstrues antiqeveritar janë mbledhur ditët e fundit në sheshin Tahrir të Bagdadit
si dhe në të gjithë Irakun jugor, duke mbyllur fabrika, shkolla dhe universitete në shenjë proteste ndaj sistemit politik që u vendos në vend pas ndërhyrjes amerikane të vitit 2003, e cila rrëzoi diktatorin Saddam Hussein. Kryeministri Adel Abdul Mahdi për thirrje që objektet e mbyllura të rihapen, duke argumentuar se kërcënimi ndaj impianteve të naftës dhe mbyllja e rrugëve i ka kushtuar Irakut miliona dollar dhe ka ndikuar në rritjen e çmimeve të konsumit në vend. Vazhdojmë me njoftimet të tjera. I dërguari i posaçëm i Departamentit Amerikan të Shtetit për Ballkanin Perëndimor Matthew Palmer tha sot se Shtetet e Bashkuara dëshirojnë që Ballkani Perëndimor të ketë perspektive evropiane dhe për këtë ai tha se do të mundohemi të bindim Bashkimin Evropian. Ai bëri komentet në Beograd pas takimit me udhëheqës të Serbisë 2 ditë pasi kishte vizituar Prishtinën për të dërguar mesazhin se Shtetet e Bashkuara mbështesin rifillimin e bisedimeve dhe arritjen e një marrëveshje ndërmjet palëve. Mollësisht njofton korrespondenti ynë Leonard Shehu. I dërguari i posaçëm i Departamentit të Shtetit për Ballkanin Perëndimor Matthew Palmer tha sot se Shtetet e Bashkuara dëshirojnë që Ballkani Perëndimor të ketë perspektive evropiane dhe për këtë ai tha do të mundohen të mbindin Bashkimin Evropian. Ai bëri këtë komente në një konferencë për gazetarë në Beograd pas takimit me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Zoti Palmer tha se me presidentin e Serbisë kanë diskutuar për situatën aktuale politike, jo vetëm në Serbi, por në të gjithë rajonin. I to je izuzetno važno, naročito posle neuspeha od strane Evropske unije. Kjo është me të vërtetë e rëndësishme, veçanërisht pas dështimit të Bashkimit Evropian për të gjetur një kompromis në lidhje me hapjen e bisedimeve të antarësimit me Maqedoninë e Veriut dhe me Shqipërinë. Sipas mendimit ton, ky është një gabim historik dhe ky është një mesazh i keq për gjithë rajonin, tha zoti Palmer, duke nënvizuar se Shtetet e Bashkuara janë të interesuara të shohin Ballkanin Perëndimor drejt perspektivës evropiane. Amerika želi da Zapadni Balkan ima evropski perspektiv. Amerika dëshiron që Ballkani Perëndimor të ketë një perspektivë evropiane dhe ne do të bëjmë gjithçka që mundemi për të bindur Bashkimin Evropian që të ndryshojë pozicionin e tij përpara takimit të udhëheqësve të Bashkimit Evropian në Zagreb në muajin maj, tha ai. Zoti Palmer bëri thirrje ndërkaq të respektohet rezultati i zgjedhjeve në Kosovë, ku lista serbe ka marrë mbështetjen e shumicës së serbëve të Kosovës dhe të drejtën për t'i përfaqësuar në qeveri. Ai tha se për këtë çështje ka diskutuar edhe me udhëheqësit në Kosovë, përfshirë edhe zotin Kurti. Ndërsa presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se vlerëson mbështetjen amerikane për rrugën evropiane të Serbisë. Ai tha se sa i përket çështjes së Kosovës, qëndrimet ndërmjet dy vendeve vazhdojnë të jenë të ndryshme dhe se sipas tij Beogradi kërkon bisedime serioze me Kosovën që do të çonte të një zgjidhje kompromisi. Verujem da ćemo po pitanju Kosova i Metohije. Unë besoj se në lidhje me Kosovën, së shpejti do të bëhen kushtet për të vazhduar dialogun. Kur them së shpejti, në 2 ose 3 muaj do të bëhen kushtet për të vazhduar dialogun. Ne duam që dialogu të jetë serioz, të jetë përgjegjës, të çojë në një zgjidhje kompromisi, tha ai. Presidenti serb tha se gabuan shqiptarët dhe një pjesë e bashkisë ndërkombëtare që nëpërmjet Rusnisë do të detyrojnë Serbinë të pranojnë diçka në kundërshtim me interesat e saj kombëtare. Zoti Palmer po qëndron në Serbi pas vizitës që kishte në Kosovë, ku tha se zgjidhja e çështjes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë përmes normalizimit të plotë mbetet përparësi strategjike e Shteteve të Bashkuara dhe se për këtë sipas tij do të ndihet nevoja që kjo të arrihet sa më shpejt. Zoti Palmer ka thënë se puna e tij aktualisht lidhet me mundësinë e kthimit të Kosovës së Serbisë në tavolinë për të vazhduar bisedimet. Një proces ky që është pezulluar që nga nëntori i vitit 2018, kur Prishtina vuri tarifa prej 100% madrave serbe në shenjë kundërshtimin ndaj fushatës së Beogradit kundër shtetësisë së Kosovës. Beogradi kurrizon rifillimin e bisedimeve me heqjen e tarifave, ndërsa diplomatët shpresojnë që ripërtrirja e bisedimeve të ndodhë para se Serbia të hyjë në periudhën e zgjedhjeve që mbahen në pranverën e vitit të ardhshëm. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Në Kosovë, lëvizja vetëvendosje ju drejtuar sërish gjykatës së lartë duke kërkuar që të numërohen edhe mbi 1800 vota që kanë ardhur nga diaspora me vonesë. Numërimi i votave të diasporës të ardhura pas mbajtjes së zgjedhjeve dhe ankesat e ndryshme kanë bërë që të zvarritet procesi i certifikimit të rezultatit. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Edlira Placa.
Lëvizja vetëvendosje ka ushtruar sërish ankesë në gjykatën e lartë të Kosovës, duke kërkuar numrimin edhe të mbi 1800 flet votimeve të ardhura nga diaspora pas mbylljes së procesit të votimeve në zgjedhjet parlamentare të 6 tetorit. Ankesat dhe kërkesat e shumta për numrim e kanë ngadalësuar këtë proces zgjedhor, duke bërë që edhe shpallja e rezultateve përfundimtare të marrë më shumë kohë nga sa pritej. Eugenca Kolli nga koalicioni organizatave jo qeveritare Demokracia në Veprim i tha Zërit e Amerikës se duke u bazuar në rrjedhën e këtij procesi dhe praktikat e mëhershme, Kosova pritet të përballet sërish me boshllëk institucional për së paku 3 muaj. Tani për tani procesi është i bllokuar në një formë deri në një vendim të ri të Gjykatës Supreme sa i përket fletvotimeve të mbetura të ardhura nga diaspora, dhe pas një vendimi të Gjykatës Supreme hapen 2 dhe para është se në rast se Gjykata Supreme kërkon përfshirjen e tyre, atëherë KQZ-s do t'i duhet edhe rreth një ditë kohë që t'i numëroj këto, që në mënyrë që pastaj t'i shpallë rezultatet përfundimtare. Në rast se nuk kthehet përgjigje pozitive ndaj lëvizjes vetëvendosje si parashtruese ankesës, atëherë KQZ-ja mund që të procedoj me shpalljen e rezultateve përfundimtare posa të marrë njoftimin nga ana e Gjykatës Supreme. Sipas tij, problemet e shfaqura pas ditës së zgjedhjeve janë treguesi më i mirë se sa e nevojshme është reforma zgjedhore në Kosovë. Besoj që gjitha këto zhvillime do duhet ishin mësim qoftë për ligjvënësit e legjislaturës së ardhshme, mirë po edhe për opinionin publik në përgjithësi, se sa e rëndësishme është reforma zgjedhore, e cila me do e mos do duhet që të fokusohej sidomos në aspektet cilat kanë prodhuar më shumë të parregullsi në këto zgjedhje, që janë procesi administrimit të zgjedhjeve, përkatësisht numrimi i votave, sidomos procedura e votimit jashtë vendit, që do duhej ose të ndryshojë apo të plotësojë me mekanizma apo filtera tjerë të sigurisë. Zëdhënësi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në Kosovë, Valmir Elezi, thotë se ende nuk është e qartë se kur mund të shpallen rezultatet, me që një gjë e tillë nuk mund të ndodhë derisa vazhdon të ketë ankesa. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të shpallur rezultatet përfundimtare duhet që të marrë një konfirmim nga ana e 2 institucione, në këtë rast paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa dhe nga Gjykata Supreme, se këto 2 institucione nuk kanë ndonjë çështje për të shqyrtuar pra qoftë ndonjë ankesë nga ndonjë subjekt politik. Dhe do të thotë pa e pasur një konfirmim të tillë nga këto institucione, KQZ-ja nuk mund të shpallë rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve. Kjo është hera e dytë që lëvizja vetëvendosje i drejtohet Gjykatës së Lartë të Kosovës pas vendimit të mëparshëm të saj për numrimin e mbi 4000 flet votimeve që po ashtu kishin ardhur me vonesë nga diaspora. Zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 6 tetorit, sipas vëzhguesve vendëse ndërkombëtar, me gjithë parregullsitë kryesisht të trashëguara, ishin udhëhequr mirë dhe në mënyrë transparente në pjesën më të madhe të vendit, por zvarritja e këtij procesi për shkak të ankesave të shumta për parregullsi në numrimin e votave ka ngritur shqetësimin e përfaqësuesve të shoqërisë civile në Kosovë, të cilët thonë se zvarritja e këtij procesi tashmë ka dobësuar ndjeshëm integritetin e procesit zgjedhor dhe besueshmërinë e qytetarëve, ndërkohë që rrezikon të ndikojnë negativisht edhe në procesin e ngritjes së institucioneve të reja të Kosovës. Deri tash, si pasojë e ankesave, nga gjithsej 2547 vendvotime sa ka pasur në total, 847 prej tyre janë rinumruar. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Në Tiranë, parlamenti zhvilloi sot një interpelancë mbi përpjekjet që po bëhen për të kthyer në Shqipëri disa 10 fëmijë dhe gra të mbetura në kampet e ISIS-it që tani kontrollohen nga forcat kurde në Siri. Në kampin Al-Hol, sipas autoriteteve shqiptare, gjenden 72 shtetas shqiptar, nga të cilët 28 janë fëmijë. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Qeveria shqiptare po bën përpjekje për të kthyer në Shqipëri gratë dhe fëmijët shqiptar që gjenden në kampin Al-Hol në Siri, të cilat janë në proces identifikimi. Kështu deklaroi sot ministrja e Shtetit Elisa Spiropali gjatë një interpellance në parlament për këtë temë, e cila bëri të ditur identifikimin e plot deri tani të paktën 28 fëmijëve shqiptar. Sipas zonjës Spiropali, afro 500 persona nga Ballkani janë ende aty, 150 janë shqiptar, 72 janë nga Shqipëria, 11 deri në 13 burra janë klasifikuar si terroristë në burgjet e kontrolluara nga forcat kurde. Në fund të muajit gusht është diskutuar
një operacion i mundshëm riadhesimi, si dhe janë përcaktuar hapat specifik që do të duheshin marrë nga institucionet shqiptare në terren, nga identifikimi, intervistimi, shoqërimi, pritja dhe trajtimi pas mbritjes. Pas propozimit të planit për transferimin nga kampet në strukturat specializuara për të bërë më pas transportin drejt Shqipërisë, situata në terren në zonën e konfliktit ka ndryshuar, si pasojë e zhvillimeve të fundit që kanë sjellë rindezjen e konfliktit, çka ka sjellë në fakt ngrirjen e operacionit. Situata në Siri vlerësohet se është ende e komplikuar si zonë konflikti me informacion të kufizuar. Shumë prej shqiptarëve kanë udhëtuar atje pa dokumenta dhe kaluan kufi në mënyrë të paligjshme, ndaj identifikimi plot dhe përfundimi i operacionit është një punë e vështirë për shkak të mungesës së institucioneve homologe atje. Nga 1000 individ nga Ballkani Perëndimor në atë zonë, rreth 400 prej tyre janë kthyer nëpër vendet e tyre, duke bërë këtë rajon me përqendrimin më të madh të luftëtarëve të huaj në Evropë, tha ministra e shtetit Spiro Pali. Pas armëpushimit, ka një situatë të re gjeopolitike në terren që ka paraqet sfida të reja për operacionin e riadhesimit të shtetasve shqiptar. Aktualisht një grup operacional po rivendos kontaktet në terren dhe po peshon të gjitha mundësitë për të siguruar riadhesimin e shtetasve shqiptar, duke patur parasysh situatën aktuale si dhe rolet e ndryshuara të aktorëve në terren. Shteti shqiptar po bën gjithçka është e mundur për të kthyer gratë dhe fëmijët nga këto kampe. Këto territore kontrollohen nga struktura paramilitare dhe nuk u binden rregullave ndërkombëtare për lirimin e personave apo shkëmbimin e robërve. Në situatën e rindezur, hapat operacional nuk mund të bëhen kursesi publike, sepse do të rrezikojë jeta e atyre personave, duke zbuluar identitetin e tyre, thanë zyrtarët shqiptar. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Një delegacion i platformës së kujtesës dhe ndërgjegjës evropiane po viziton Shqipërinë për të nxitur institucionet dhe shoqërinë civile të punojnë në fushën e ballafaqimit me të kaluarën komuniste. Vizitën e parë delegacioni e zhvilloi sot në Muzeun e Kujtesës së Krimeve të Komunizmit në Shkodër. Njofton korrespondenti ynë Pullum Sulo. Rreth 50 përfaqësues ndërkombëtar të platformës së kujtesës dhe ndërgjegjës europiane, kryesisht nga vendet e Europës Lindore, u ndalën fillimisht në Muzeun e Kujtesës së Krimeve të Komunizmit në Shkodër, ku në bashkëpunim me Institutin Shqiptar për Demokraci, Media dhe Kulturë u hap ekspozita Totalitarizmi në Europë. Krahas 14 vendeve europiane si Polonia, Gjermania, Slovenia, Hungaria apo Bullgaria, edhe Shqipëria është paraqitur me 2 stenda ku pasqyrohet persekucioni gjatë periudhës së komunizmit. Për herë të parë në fakt në Shqipëri kemi një ekspozitë të tillë, e cila fillon tani në Shkodër, pastaj do të jetë në Muzeun Kombëtar. Kemi një ekspozitë ku një përmbledhje e shkurtër çfarë ka ndodhur në këto vende, duke filluar tani nga Shqipëria dhe në vende të tjera të lindjes, por mbi të gjitha një ekspozitë në të cilën kemi shifra për viktimat, kemi emra dhe fytyra të persekutorëve dhe të personave përgjegjës për krimet të kryera gjatë luftës së dytë botërore, por edhe të kryera gjatë komunizmit në gjitha këto vende. Kjo është një risi për Shqipërinë, pasi ne këtu asnjëherë nuk kemi folur hapur kush janë përgjegjësit kryesor që mbajnë përgjegjësi për krimet e kryera në 45 vite në Shqipëri. Presidenti i Platformës së Kujtesës dhe Ndërgjegjës Europiane, Lukas Kaminski, tha se Shqipëria, ashtu si shumë prej vendeve ish komuniste, vazhdon të ketë probleme me ballafaqimin me të kaluarën. Zoti Kaminski tha se të gjitha vendet ish komuniste që tani janë në Bashkimin Evropian kanë pasur një përvojë të vështirë dhe edhe sot kanë probleme në lidhje me ballafaqimin me të shkuarën. Ai shtoi se në këto 30 vite kemi mësuar se për të ndërtuar një demokraci moderne dhe institucione të qëndrueshme në vend, parakush është ballafaqimi me të shkuarën. Zoti Kaminski tha se një nga sloganet ku mbështetet demokracia në Europë është sundimi i ligjit. Por si mund të sundoj ligjin në një vend ku nuk janë dënuar autorët e krimeve dhe ata vazhdojnë të jenë ende në parlament apo në institucione të tjera publike. Në këtë mënyrë ai rrezikohet që edhe politikanët të mos i vendosin përpara përgjegjësisë dhe ata do të vazhdojnë të bëjnë të njëjtën gjë pa lënë llogari për veprimtarinë e tyre. Shpresojmë, tha zoti Kaminski, që elita aktuale e politikës në Shqipëri të gjejë forcën dhe vullnetin për të punuar në fushën e ballafaqimit me të kaluarën. Ashtu si pjesa më e madhe e vendeve të Europës Lindore,
edhe Shqipëria është antare e platformës së kujtesës dhe ndërgjegjës europiane. Sipas zonjës Godole, kjo është një mundësi që zëri i Shqipërisë për krimet e komunizmit të dëgjohet edhe në Parlamentin Evropian. Platforma Europiane e Kujtesës dhe të qenurit antar në fakt në Platformën Europiane të Kujtesës është sidomos e rëndësishme në Shqipëri, ku puna për të zbardhur krimet e komunizmit dhe ballafaqimi me të shkuarën nuk mbështetet nga shteti, nuk mbështetet nga institucionet, po themi, kombëtare brenda, kështu që janë pikërisht këto institucione si Platforma Europiane e Kujtesës, ku ne mund të shkëmbejmë, po themi, mendime me njëri tjetrin, duke qenë që ka shumë antarë që vinë nga vende me histori të ngjashme se si ne, dhe për të treguar çfarë ka ndodhur në Shqipëri në mënyrë që ne të mos jemi të izoluar dhe vetëm ne të flasim, po themi, për krimet që kanë ndodhur këtu, por Shqipëria të ketë një zë deri në Parlamentin Evropian për atë që ka ndodhur në Shqipëri për 45 vite. Pas Shkodrës, pjesëtarët e delegacionit të Platformës së Kujtesës dhe Ndërgjegjës Europiane, së bashku me ekspozitën Totalitarizmi në Europë, do të udhtojnë edhe në vende të tjera të kujtesës historike në Lezhë dhe në Tiranë. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllum Sulo. Si sot 40 vjetë më parë, militant iranian sulmuan ambasadën e Shteteve të Bashkuara në Teheran, duke marrë peng më shumë se 50 Amerikanë për 424 ditë me radhë. Në një deklaratë shtëpisbardhë shpreh respekti për pengjet, si dhe dënoi me forcë ky akt. Në deklaratë bëhet gjithashtu thirrje Iranit që në vend që të jetë sponsori kryesor i terrorizmit në botë, të vendosë në krye interesin e popullit iranian. Ndërkohë, sot Irani e përkujtoi 40 vjetorin me demonstrata në të gjithë vendin, shoqëruar me thirrje anti-amerikane. Duke ringjallur thirrjen e disa dekadave më parë, vdekja e Amerikës, Irani shënoi 40 vjetorin e pushtimit nga një grup studentësh të kolegjeve që i përkisnin linjës së Komeinit e që mbështesnin revolucionin iranian të ambasadës amerikane në Teheran. 52 diplomatë e qytetarë amerikanë mbajtën peng prej 4 nëntorit 1979 deri më 20 janar të 1981, ose 444 ditë. Për kujtimi i kësaj ngjarjeje që hyri në histori si kriza e pengjeve, përkon me tensionet aktuale të lidhura me marrëveshjen bërthamore të Iranit me fuqitë botërore. Demonstruesit u mblodhen përpara ish ambasadës amerikane në qendër të Teheranit, ndërsa televizioni shtetëror transmetonte pamje nga qytete të tjera në të gjithë vendin. Nuk e konsiderojmë Shtetet e Bashkuara si vendin që drejton botën. Ai mund të jetë padroni i vendeve të dobta, po për vendin tonë të dashur Irani nuk është asgjë. Thjesht duket sikur është i madh. Avionët tuaj luftarak mund të friksojnë disa vende të dobta të botës, por jo vendin tonë të dashur. Sot fidanët e revolucionit janë rritur në pemë të frutshme të mëdha, hija e të cilave ka mbuluar gjithë rajonin. Duke folur përpara ish ambasadës amerikane, generali Musavi paralajmëroi se Irani është i gatshëm të shkel me këmba krepin vdekjeprurës, siç i cilësoi ai Shtetet e Bashkuara. Në një deklaratë të Shtëpisë së Bardhë që dënonte aktin e 40 viteve më parë, thuaj se regjimi iranian vazhdon të vërë në shënjestër civil të pafajshëm për t'i përdorur ata si garanci për marrëdhëniet e jashtme të dështuara të tij. Atë theksoi se Washingtoni do të vazhdojë të vendosë sanksione të forta për ta paralizuar Teheranin derisa të ndryshojë sjelljen e tij armiqësore. Teherani e ka një zgjedhje, thuaj në deklaratën e Shtëpisë së Bardhë. Ai mund të zgjedhë paqe në vend të pengjeve, vrasjeve, sabotimeve, rrëmbimeve në det dhe sulmeve në tregjet botërore të naftës. Deklarata përfundonte duke theksuar se Shtetet e Bashkuara kërkojnë paqe dhe mbështesin popullin iranian duke i kërkuar regjimit të Iranit të bëjë të njëjtën gjë. Për vjetori vjen ndërsa Irani vazhdon të shkëputet nga kushtet e marrëveshjes bërthamore të vitit 2015 me fuqitë botërore. Autoritetet e Teheranit njoftuan të hënën se po dyfishohet numri i centrifugave të përparuara që janë vënë në punë të cilat pasurojnë uranium, duke i quajtur vendimin rezultat të drejtë për drejtë të tërheqjes së presidentit Donald Trump nga marrëveshja. Prishja e marrëveshjes bërthamore përkohej me një periudhë të tensionuar sulmesh misterioze gjatë verës ndaj anijeve cistern dhe objekteve të naftës saudite, për të cilat Shtetet e Bashkuara kanë fajsuar Iranin. Teherani ka mohuar akuzat edhe pse ka konfiskuar një anije cistern, si dhe ka rrëzuar një dron ushtarak amerikan.
Washingtoni e ka rritur praninë ushtarake në të gjithë lindjen e mesme, përfshirë dislokimin e trupave në Arabinë Saudite për herë të parë që pas sulmeve terroriste të 11 shtatorit 2001. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan synon të kthejë 2 milion refugjat në Siri. Sipas planit të tij, refugjatët do të ktheheshin në atë që ai e quan një zonë e sigurt të krijuar nga ushtria turke gjatë inkursionit të saj në Siri. Por siç njofton nga Stambolli korrespondenti i Zërit Amerikës Dorian Jones, shumë sirian nuk janë të gatshëm të kthehen. Restoranti Mandi u shërben klientëve në Stamboll prej më shumë se 6 vjetësh. Pronari i tij, Isam Abdi, u largua nga Siria në fillim të luftës civile. Por tani që ai zotron 2 restorante dhe fëmijët i ka në universitet, Abdi e sheh Turqinë si të vetmin vend që i ofron një të ardhmen. Për shkak të luftës atje nuk ka siguri. Ata thonë se në Damas ka siguri, por nuk ka energji elektrike, gaz dhe asgjë tjetër. Është e vështirë të jetosh atje. Është më e lehtë jetosh këtu. Dhe si thash, ne filluam një jetë të re nga zeroja dhe tani jemi mirë. From zero here and now we are going good. Por presidenti turk Recep Tayyip Erdogan dëshiron të kthejë deri në 2 milion refugjat në Siri. Ata do të ktheheshin atë që Ankaraja e quan Stret të Sigurt, zonë e kapur nga forcat turke në fillim të tetorit gjatë një operacioni kundër milicive kurde. Por Siria mund të kundërshtojë. I don't see any reason why. Nuk shoh ndonjë arsye që Bashar al-Assadi të dëshirojë ndonjë nga këta refugjat të kthehen. Ai me siguri nuk do të marrë pjesën më të madhe të tyre. Nuk mendoj se kjo do të ndodhë. Jemi të bllokuar. Duhet të pranojmë se kemi problem dhe të përpiqemi ta zgjidhim, nëse nuk duam thjesht i vendosim në kamion dhe t'i hedhim në anën tjetër të kufirit këta refugjat. And dump them on the other side of the border. Tashmë organizata Amnesty International e ka akuzuar Turqinë se po deporton me forcë refugjatët në Siri. Policia e Stambollit ka filluar grumbullimin e refugjatëve që nuk kanë dokumentacion. Policia thotë se të gjithë janë të gatshëm të kthehen në Siri, por disa kundërshtojnë. Ju thash se nuk e kisha me vete letër njoftimin, e kisha haruar në shtëpi. U thash nëse mund të më prisnin 5-10 minuta, familja ime do të sillte dokumentat. Më thanë në rregull, por ai priti vetëm 2 minuta dhe pastaj më dërguan direkt në një stacion policie dhe më pas në Siri. Më dërguan në Idlib, por nuk kam asnjë të afërt në Idlib dhe nuk njeh askënd. Jam nga Damasku dhe jo nga Idlibi. Amxhadi ishte në gjendje të kthehej në Turqi pasi familja e tij provoi se ai kishte dokumenta. Megjithatë, me një ekonomi të ngadalësuar që ka shtuar pakënaqësinë në rritje të turqëve ndaj refugjatëve, Erdogani po përballet me një presion në rritje për të çuar përpara planin e tij. Nëse realizohet, Sirian si Aliu, një student në universitet, do t'ju përmbysë jeta dhe planet për të ardhmen. Kam nevojë për të vazhduar studimet e mia në universitet dhe të diplomohem. Pas kësaj kam nevojë të fitoj eksperiencë në fushën e teknologjisë dhe menaxhimit biznesit. Një ardhmë në Turqi për mua është më e mirë se sa në Siri. Kështu që duhet të qëndroj këtu për ndoshta 10 apo 15 vjet. Maybe 10 years, 15 years. Por aspirata të tilla nga sirianët që jetojnë në shumicën e qyteteve anemban Turqisë mund të mos realizohen. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Mirupafshim.